Tregu i Milotit në bashkinë Kurbin vjen të mbetet në kushte fare të papërshtatshme për të tregtuar dhe nuk plotëson asnjë standard. Tregtarët shesin ku munden e si munden, në tokë, në rrugë, në pluhur, në shi, në të ftoftë, në erë e në vapë, duke improvizuar me mjete rrethanore ca banak që me zorë mbajnë veten. Unë jam tregtar që 75. Të vëllu me dera, me qdo dhe zonë, me pula me këtë. Por kushtet nuk janë përshiti. Tregu nuk a i përshtatë mas pa. Kur bjesh i u lagë në bona si pullat, kur në koha me jërë plasin zetit, e në shtetit do vej pak dorë. Ne ke tregu, me në një mu pak. Kushtet këto si mbilat, mes me dorinave, mes gjithë shkaje, pas edhe kushti, pas edhe gjanjëto. Kur a koha kje që jemi me disë shqiot, me disë borës, pas edhe kushti, pas gjanjëto. Historikisht, tregu i Milotit ka qenë mbetit një qendër tregtimi nga më të mëdhat, pasi këtu tregtojnë produktet e tyre bujqësore blektorale fërmer nga disa rrethe të veriut. Si tregu i gjezë së gjallë, ashtu dhe tregu i prodhimeve bujqësore blektorale e ai industrial nuk kanë as kushtin më minimal për të tregtuar. Një grup të rish nga qyteti Milotit po sensibilizojnë tregtarët, komunitetin qytetar dhe pushtetin lokal për ngritjen e një tregu të ri dinjitos me kushte standarde të avancuara. Koordinatorja e projektit Një pazar i ri për Milotin Aida Ajazi, e mbështetur nga organizata Leviz Albania, po lobojnë me gjithë faktorët që ndihmojnë në ndërtimin e këtij tregu. Faktikisht ky projekt Një pazar i ri për Milotin mbështetet nga Leviz Albania dhe në këtë rast ne duam që të ndërgjegjësojmë të gjithë komunitetin që të ngrihemi të gjithë bashkë për të ngritur zërin në të kushtet në të cilat ndodhet pazari i Milotit dhe pse jo për ta advokuar prat bashkisë Kurbin në mënyrë që sa më shpejt të kemi një pazar të ri të denjë dhe brënda kushteve dhe standarteve në të cilet mund trektohet. Sepse këtu nuk e di edhe mund të shikon edhe nga pamjet të vinë shumë trektarë, jo vetëm nuk janë vetëm nga rrethi Kurbinit, janë po thuaj se nga i gjithë veriu dhe të shumët janë gjithashtu edhe konsumatorët edhe klientelet të cilet marrin produkte në këtë pazar. Po bëhen kështu të gjitha përpjekjet që qyteti Milotit të ketë sa më parë tregun i ri që plotëson të gjitha kushtet e standardet për të trektuar.